Përshëndetje shikues të televizionit të shtatë. Me qenë se është dita ndërkombëtare e gruas, kemi ideal me i marë mendimet e qytetarëve se çka e bën një grua të pavarur. Çka e bën një grua të pavarur sipas mendimit tuaj? Po, e pavarur mundet me kanë kur ajo punon vetë. Kur e udhëheq një punë të vjetër në një sektor pa marrë parasysh çka, është e pamvarne. Derisa një anvisë jeton mrena me një shtëpi, është e mvarne për dikujt tjetër. Kjo është edhe papunësia dhe krejt i bën këtu. Për me qenë e mvarne edhe e pamvarne për dikujt. Arsimi mi në Maltash nuk i di kushtet edhe bashkë këtë që shjanë, se ka ko gjatësi si në kanë. Spo di, po mu zhvillu shteti ma shumë, ekonomia më rritë, mos me kanë varne, sidomos gjinja femrore, gjithdo sen me shku pak ma rego, me pas ma mirë, se varë ma të mirë se këtë s'kem kërkon. Me festa 7 marë, si kush jënë mësusat. Nesër është dita e jonë e nonave dhe vajza. Qa për një grua të pavarur si pas mendimin tënë? Pavarur, po tash nëse ato jënë për shambull të lumëtër, e një mojnë gjithë do kosh se është e knashtë me familje, është përgjësi, qaja është mas shumë të të bënë. Pavarësia ekonomike fillimisht edhe pastaj arsimimi, gjithë shka e për një grua të pavarur. Një grua të pavarur e bën vetbesimin vetveten, puna, arsimimi. Në qofë është arsimuar, më rinë të gjitha të i bëj vetë, është e pavarur.